Titullohet Ftoni mi kredencë. Gurët tanë lmashk të pusit ri, din me kallzu për kangë të këndume, për si ke njehet e harrume. Bari i bim tanë jeshillek nuk m'i gëzon kujtimet e fminisë. Tash asnjë kamë s'e shkel, as pluhu nuk çohet ma. Tringllima e dyrve të oborrit nihej n'odë, I lmonte era xhevijat e nryshkuna, me ngulmin që kaherë derës s'i ka ra askush. Çaraniku ishte shtremu gati gati me ra në tokë, prej se aty ma nuk gjindet asnjë kokërr ve për be, prej se tamli i mjelun nuk kullohet ma. Tek roni nën gjethet e dardhës dimnore para syve të mi të mbyllun dy vajza t'vogla i lajnë kamtë prej pluhnit e puplave të furrikut. E hy aty ku era e bukës valë përzihet me zanin e gjyshit, e zemra prej mallit, prej veni don me m'dalë. Shputat e zbathuna puthin drasat e moçme të shpisë të lanun n'harresë. Një pjesë të zemrës e kam lanë te shporeti afër dritares, nën hijen e zardelisë shtatnaltë. Në kredencë, tana enët e mlume me çarçaf të bardhë si mburojë prej damkave të kohës që i detyron mos me u plakë, mos me u gërvishtë as vjetru. Një fotografi e pjekun n'xham shfaq oborrin e bushun me drandofile bakame e një vocërrake buzagaz në qendër. Anshëm derdhet shpirti valëve të kujtimit që zgjon shqisat një erë e amël që ngërthen tashni. Në të artë i shkon boja, e shija e athtë në majë gjuhës sikur ta shpon mbamendjen, se një ftu mi kredencë koha e ka marrë. E, Pluto! E ke di gjithmonë, do më thonë gjyshet tona kanë majt, faleminderit. E kanë majt një ftu në dollap, në altë po. për erë të mirë, për kur vjen dikush po, mysafire, për po. krejt.